Parashtesa si ushtruese dhe tyre ju hoq bashkë me pezullimin. Nurten e Deva sërish u kthye si rektore e Universitetit të Mitrovicës me aktvendimin e gjykatës që e anuloi masën e përkohshme të sigurisë. E përfshirjen e institucionit të drejtësisë që vendosja të paraprakisht, Ministri Arsimit e konsideron ndërhyrje. Unë jam tetë e shqetësuar për ndërhyrjen një profesionale të institucioneve edhe të gjyqësorit në këtë rast. Ka pas një vendim të gjykatës për pezullim dhe pastaj në ankesë me njëherë është tërhekaj pezullim, sepse gjykata që ka shqyrtu këtë rast asë që ka qenë kompetente. Si pas një përgjigje të gjykatës themelore të Mitrovicës, kjo çështje do të vazhdojnë në procedurë të rregullt kontestimore për shqyrtimin e padisë. Si me këta e kënaqur, Nagafsi nuk është as me kërkesat e shoqërisë civile në një peticion për të cilin po mblidhen në shkrimet. Nuk kam pa kërkesat e cilat mendoj që i ndihmojnë apo i kontribuojnë këtij qëllimi shumë të madh siç kanë thënë shpëtimi i arsimit. Për projektligjin e dikasterit të Nagafsit që ka të bëjë me tekste shkollore, ka akuza se u kontrabandua me vota të paqena në kuvend. Këtu nuk vjedhet më vetëm me rezervën shtetërore, nuk vjedhet vetëm me energjinë në kek, me martinin, me kontrola një burimore, po tash kanë fut durt edhe në vota. Por kjo u tha se duhet të verifikohet nga akter tjerë. Çështjet e votave dhe çështjet e administratës së kuvendit, unë besoj që ata do t'i zgjidhin në mënyrën e duhur. Pra është përgjithësi e administratës së kuvendit. Si rallë herë, të martën u planifikua një takim me zbashkut e mashtit, anëse një ditë para një proteste të paralajmëruar. Duhet besoj që takimet kanë qenë planifikuar dhe rastësisht ka rënë në maj, edhe çështjet do të zgjidhen. Shpresoj që s'ka më pas nevojë asnjë veprim tjetër sindikal. Të mërkurën, sindikata e arsimit bashkë dhe me të tjerat pritet të shfaqin pakënaqësitë në shënim të ditës së punëtorëve.